Kryeministri Edi Rama ka përfunduar takimin në Dubrovnik të Kroacisë me kryeministrat e Kroacisë, Maltës dhe Bosnjë-Hercegovinës. Pas këtij takimi, katër shtetet kanë vendosur pikat e qëndrimit të përbashkët që do të mbajnë në samitin e Berlinit të thirrur nga kancelaria e Gjermanisë, Angela Merkel, më 28 gusht. Kryeministri Rama e cilësoi këtë takim si koha më e re për Ballkanin. Qime më parë pikërisht në këtë rajon ku filloi lufta e parë botërore. Sot është koha e vitit parë të një paqe në të gjithë rajonin. Gjithashtu, Rama theksoi se në konferencën e Berlinit do të flasin me ide dhe projekte konkrete zhvillimi, ndër të cilat është autostrada Adriatiko-Joniane, si dhe theksoi se do të ketë bashkëpunim me vendet e tjera. Dhe sot jemi këtu të gjithë së bashku me kryeministrin e Kroacisë, të Marit Zi dhe të Bosnjës për të pasur një pozicion të përbashkët në konferencën e Berlinit lidhur me një projekt madhor që është projekti i koridorit Kaltër apo autostradës që do të lidhë pjesën tjetër me Zdheut. Edhe kryeministrat e tjerë kanë vënë theksin tek rëndësia e koridorit të Kaltër. Ky projekt ende nuk është realizuar, ndonse është i rëndësishëm dhe për Kroacinë si një vazhdimsi e trases rrugore që ndërlidh rajonin dhe kuptohet se ka rëndësi edhe për Malin e Zi, për Shqipërinë dhe Bosnjë-Hercegovinën, e cila natyrisht vjen më njëherë pas Kroacisë. Më vjen mirë që absolutisht jemi të një mendimi se ky është një koridor dhe objekt i rëndësishëm që do duhet ofronte mundësitë e konsumimit të gjitha atyre të arriturave dhe standardeve europiane për të gjithë qytetarët e shteteve tona. Shikoni hartën gjeografike dhe do të kuptoni të gjitha se sa është esencial ky korridor dhe sa të mira do të na sjellë. Në përfundim të takimit, të katër kryeministrat dëshmuan se kanë prioritete të njëjta, si dhe nevojën për një komunikim gjithnjë më të ngushtë mes vendeve në rajon dhe me partnerët europian.